Stina e Verës është në pjesën e saj më të bukur dhe kroçerat vazhdojnë të vinë në portin e Durrësit. Nga dita në ditë po shtohet numri i tyre dhe së bashku me to dhe numri i vizitorëve elitar. 156 turist u pritën dje në autoritetin portual të Durrësit, të cilët po zhvillojnë disa turne me kroçerën World Travel, që është si motra e World Navigator, e para e këtij lloji e kompanisë Atlant Ocean Voyager. Amerikan, anglez, kanadez, kolumbian, australian e francez janë kryesisht nacionalitetet e tyre. Ania turistike mësohet se ka nisur turin e saj nga Kroacia për të vijuar me ndalesën një ditore në monopolit Italis, më pas në vendin ton, dhe që do të vijoj lundrimin në disa prej ishujve të Greqisë. Kjo eksploruese moderne e lançuar në vitin 2022 integron sistemet më të fundit të menaxhimit të energjisë hibride me efikasitet maksimal të karburantit dhe sistemeve shtytëse. Inxhinieria e saj bashkohore është ndjeshme ndaj ekosistemeve të prishta të ujrave oqeanike dhe detare, duke lejuar anijen të lundrojnë në pak ose as pak zhurëm deri në 5 nyje. World Travel lundron në flamurin e Mardires dhe ka një kapacitet akomodues prej 196 pasagjerësh dhe 127 antar të ekupazhit.